Ky flamuri ynë, me ngjyrat kuqezi, valvitet i lirë, sot në Shqipëri. Kjo ngjyra e kuqe, gjakut shumë i ngjan, për këtë luftuan partizanët tanë. Një është dielli, një është hëna, një është babai, një është nëna. Një jam unë, një jeti, një është nëna Shqipëri. Hape krahët, fluturove, thellë në përkaltërsi. Udhëtove, udhëtove, çerdhen ku do ta bështi. Ty asgjë s'ta mbushka syrin, as kjo pemë, as ky gurë, më në fund më i trimëresh, për e çerdhen në flamur. Ngjyrë të kuqe ka flamuri, me shqiponjën me dy krerë. Na jep emrin më të bukur, jam shqiptar me besë nder. Ndaj për herë për çdo fest, vesh me gaz një bluzë të kuqe, më thot mami fytyrë qeshur, ti më je si lulu kuqe. Afron ditë e madhe, ëndër shqiptare, nuk sheh kun në botë, shqipojnë dy krenare. Askun s'mund të gjesh, flamur që ndisur gjak, ndaj nuk zbehet ngjyra, ndizen bëhet flak. Atë dheu im i dashur, me male e fusha plot, për ty i tër kombi, me nderë krenohet sot. Ti neve na trason, rrugën ardhmëris, rita jon me ty, është fole e lumturis. Jam shumë i lumtur, o të dashur miq, që atë dheu i një bukur, është një si hariqë.